Në mes të Bathorës me 35.000 banorë pa kilometra nga Tirana, Besimi me shikimin e dëmtuar së bashku me gruan dhe 4 fëmijë jetoj në një seksion të ngushtë të një kapanoni që dikur ishte stalla e lopëve ndërmarrjeve bujqësore të diktaturës. Kushtet e jetesës janë tepër të vështira për 4 fëmijët me 2 prindrit e papunë. Gjysma e familjes ka një kufizim të trashëguar në shikim dhe 2 prej fëmijëve mësojnë në shkollën e posaçme për këtë grupim, edhe pse shumë kilometra larg shtëpisë. Na kanë pru ushime, na kanë pru shumë dyshek, syzet për gocat, kushtoj, po ka disht i më dhe zot na kanë imun këto të shoqatës, edhe kena për syzet, se nuk kena pas mundësi me ble syzet, nuk kena pas për gjana tjera, nuk kena pas shumë për me vizitu, për me bën operacione kështu nuk bën, se jena ashtë smunja tjilë që... Ashtu si Besimi, jetojnë edhe 100 familje të tjera të Bathores në këto stalla të baktive që umbushën me njerës prej nevojës për strehim. Bardhoku, përfaqësues i organizatës humanitare World Vision, ndjek personalisht nga afër 400 familje në nevojë në këtë krajinë, sjell ndihmë dhe mban shënim nevojat e tyre të panumërta. Dhe problematikat pikrisht në këtë zonë ku ne jemi sot, janë shumë të mëdha lidhur, siç e tha dhe Besimi, lidhur me ndërtesat, janë ndërtesa që më përpara kanë qenë stalla të ishtë ndërmarrjeve bujqësore. Po problematikat janë të ndryshme, dikush i ka problematikë me shëndetin, dikush ka problematika me ndërtesën, dikush ka problematika me punësimin. Administratorin e Bathores e gjetëm rastësisht pak metra më tutje duke ndjekur punimet në rrugën e re Gjergjfishta. Ai tha se ende nuk ka një plan konkret për strehimin e 100 familjeve që jetojnë tek ish stallat e baktive, por bashkia dhe autoritetet po studiojnë nga afër nevojat e gjithë Bathores. Jemi të gjithë të interesuar për problemet, shqetësimet që ka komuniteti. Jo vetëm i njësisë administrative Bathore, po dhe paskuqionit, valijasit dhe qendër Kamzës. Çdo ditë presim dhe përsillim plot qytetar për shqetësimet që ngrejnë. Dhe ju garantoj që thush të gjitha shqetësimet vlerësohen nga ne dhe shkojmë vetë, kontaktojmë qytetarët me shqetësimin që ka dhe problemin që ngrejnë. Krahas paketave ushqimore dhe ndihmave shëndetësore, organizata World Vision po shpërndan në këtë zonë teje të varfër dhe ndihma ekonomike që lehtësojnë jetesën e familjeve. Në një pjesë të familjeve ato kanë dhuruar disa dhije për qumësht dhe në disa të tjera koshere bletësh. Një nga përfituesit e koshereve të bletëve ka 10 fëmijë në një shtëpi të vogël që gjendet midis xhamisë dhe shkollës Ibrahim Basha. Për punën e shtetit, shteti s'mos përgjigj fare. Për asnjë gjë. Edhe me rastin e koronavirusit vetëm 25 kilometra kanë sjellë. Pa punë mbyllë brenda, ndërsa rrofshin për mua rrofshin shqiptarët për shqiptarët, shoqatat, World Visioni, të gjitha shoqatat që më kanë mbajtur gjallë, se me 10 fëmijë në kulmin e varfërisë, pa punë. Veprimtarët e World Vision e mbajnë zonën e Bathores në qendër të vëmendjes, edhe pse organizata humanitare është e shtrirë në të gjithë vendin. Drejtuesi i saj thotë se dy vitet e fundit, sidomos pas tërmetit dhe pandemisë, veprimtaria e tyre është shumë fishuar. Pa përmendur këtu shifrat e tërmetit, vetëm në pandemi, duke filluar nga mesi i marsit edhe deri në fund të dhjetorit të 2020-s, kemi ndihmuar mbi 68.000 përfitues të drejtë për drejtë, pra persona, individ në Shqipëri. Dhe kanë qenë të shpërndarë në 24 bashki të vendit. Vetëm pa kilometra nga qendra e kryeqytetit, varfëria në Bathore, thonë banorët e saj, është një problem i madh shumë vjeçar dhe për të dalë nga vorbulla e varfërisë, nevojiten projekte afatgjata, krahas ndihmës së ngushtme për nevojat e mbijetesës së përditshme. Për zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.